Bashkëpuni me më të shpeshta për një mirëqenie më të mirë, tha deputetja Mesila Doda. Komuna e Tetovës sot priti në vizit disa nga përfaqësueset e aleancës së grave deputete të Parlamentit të Shqipërisë. Kjo aleancë përfshin gra deputete të tri forcave kryesore politike në Shqipëri, që tregon për frymën e bashkëpunimit që e karakterizon femrën. Kryetaria e komunës së Tetovës, Teuta Arifi, tha se vizita e zonjave nga Shqipëria e nderon edhe më shumë Tetovën, për faktin se bëhet gjatë këtij muaji feste për shqiptarët. Gjithsesi që për ne është një nder i veçantë, që pikrisht në këtë muaj që është muaj i shumë aktiviteteve tona kombëtare dhe mbarkombëtare, një muaj në të cilin ne flasim dhe mendojmë për të kaluarën, po pse jo aq më tepër edhe për të ardhmen tonë, një bashkëveprim dhe një bashkëbisedim i grave shqiptare në nivele të ndryshme, edhe njëherë tregon se ne jemi në një kohë kur logjika e kufijve tani më është një logjikë e cila nuk shërben për të ndarë shqiptarët. Kohët e fundit bashkëpunimet mes grave të angazhuara në politikë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni kanë qenë më intensive, duke bërë që femrat të jenë më të bashkuara. Ndarja e eksperiencave të grave në politikë bën që ato të arrijnë më shumë në emancipimin e vetë gruas dhe kombit, sipas politikaneve. Sigurisht që ndalesa jonë e parë ka për qëllim që të shprehë gjithë mbështetjen ndaj jush, por edhe ndaj të gjitha grave dhe vajzave shqiptare që banojnë në këtë tredh. Gratë janë ato të cilat nxisin bashkimin, në fakt janë burrat që drejtojnë kufinj. Vazhdoj të mendoj që gruaja dhe kombi janë si dy fletët e Shqiponjës që ne kemi në flamur dhe duhet të rritën të dyja së bashku. Ne me shtysën në aleancës grave deputete kemi miratuar një ligj të rëndësishëm në parlament në kodin zgjedhor, i cili bërë të mundur që në zgjedhjet lokale të vitit 2015 në këshillat bashkiake të kemi aktualisht rreth 35% gra në rang vendit, ndërkohë që në zgjedhjet e mëparshme kishin vetëm 12%. Duke pasur parasysh shkallën e ndotjes së ajrit në Tetovë, të pyetura nëse ishin paisur me maska mbrojtëse, ligjvënësja Doda u përgjigj. Kam dëgjuar në fakt që ky është një problem i qytetit, besoj se secili qytet ka problemet e veta, secili është problem, megjithatë për të drejtën ne përfaqësues të parlamentit, ne përfaqësues të legjislativit. Sigurisht që kjo është një gjë që i takon më shumë këshillit bashkiak, zonjës kryetare, dhe besoj se me një grua në krye gjërat përmirësohen shumë shpejt. Sigurisht që është rasti më i mirë për të përmirësuar diçka. Vizita e aleancës së grave deputete të Kuvendit të Shqipërisë nisi me qytetin e Tetovës, ndërsa do të vazhdojë me Kumanovën, Preshevën dhe qytete të tjera me shumicë shqiptare.